nderuar zoti kryetar, nderuar koleg. Na ja uçi. Tashi ne kemi këtu fakt më thon drejtë për ligjin e peshkimit. Dhe jam i sigurt që është bëj ligj i mirë. Se shoh një në punës vjetër shtetit, edhe më bëhet qef që i kanë tepru disa akoma. Dhe më thënë, nuk i keni sakatu të gjithë. Thotë, edhe besoj që e kam bërë mirë. Thënë këtë, ta që të dhimë ke këtë peshku jonë, peshku tjetër, besoj që së, jemi, e kemi bërë këtë lojë marveqë. Tani, për të folë për situatën, për gjithësi, këtu tonën është e kotë, është e pa nevojshme, për ja, 2-3 gjëra doja ti përmbënë, për t'ju futur në i lojë konteksi, që kërkojmë një ndryshim kaq të madhe, kaq të radikal. Njerë që verrit të shkëmbejen, të ketë rotacion, është një gjë normalin demokraci. Mi për këtë rralë nuk përkërkojmë këtë punë, absolutisht. Unë besoj që mbrënda këti pretendimi opozitarë për të ndryshuar gjërat, kanë thelmë një përmbysjet për gjithshme të sistemit këtu. Një mënyrë për të ripar gjërat nga i kënd vështrim tjetër, edhe politik, edhe në mënyrë ligjore në përmjet një ligje të rizgjedhor, dhe për të rikthy vetës, edhe qytetarëve shqiptarë më ratë parë, se presupozohet që jemi një demokraci e deleguar dhe ne përfaqësojmë qytetarët që janë atje dhe që po na dëgjojnë. Në këtë rallë bëhet fjalë për një diçka krejtë në ndryshme dhe krejtë të re. Nuk është thjesht asë rotacionin, do ishe i pa mjaftushëm, shkëmbimi i pushtetit, jo, na duhet një gjë krejtë në ndryshme. Ti rishikojmë bazat e sistemi tonë, demokracisë tonë. Dhe për këtë jeni tëftuar të gjithë palët, edhe ju që jeni në pushtetë. Kjo është një tesë që nuk mund bëhet vetë me armët e opozitës. Ne kemi për detyrë të denoncojmë situatën ku kemi mbritë sot, gravitetin e situatës dhe nevojën imediate që kemi me gjithmonë për të bërë një ndryshim radikal, ndryshe do të ishte e pa nevojshme. Bëjmë demonstrata, do të ishte i pa nevojshme dhe i tepruar ky pretendim që kemi sot dhe i pa justifikushëm. Prandaj po them disa gjëra për ta kuptuar se deri ku kemi mbërrit. Njëherë ne që po e përmendim këtu bën vite tash, po askush nuk po e kupton me seriozitetin e duhur gravitetin që kemi për sa i përket çështjes të emigracionit. Një vend si ky që po zbrazet me këtë shpejtësi dhe nga këto faktorë të mbrëmshëm, sigurisht që jo të bëhen demonstrata, jo të bëhen revolucione, le të përmbyset çdo gjë se s'ka çfarë përmbysma. Do përmbysi një grush pleq. Kështu që ne duhet bëhemi koshient për këtë që po ndodh. Prandaj, pse ky nuk është një faktor i vetëm. Ktu janë të lidh. Ktu hiqen ai që është i varfër. Kjo është normale sepse Shqipëria ka qenë gjithnjë e varfër. Edhe ne nuk kemi pretenduar ndonjëherë që rilindja, njerëzit e saj, sikur ti qojnë në ekstrem zotësit e veta, do të shdukin varfërin. Që është e pa mundë, s'ke e pretendu këtë. Por mbi varfërin janë shtuar disa faktorë tjerë cilët e kanë bërë pa durushme situatë. Keqeverisje, korupcioni, krimi, këtu higën dhe biznesmeni që ka gogja parat që mund të rinvestoj, po higën sepse ditën që të vinë ke dyqani e të vinë pistoletet, nuk ka vënd më, të mërë gruja për dorë dhe të njësë ke vapore, ke avioni. Ditën në cilën padrejtësia është kaq e madhe dhe kaq e dukshme, sigurisht që rebelohet edhe ai që duket sigur punët i ka mirë. Ju të jeni sigur që ato zotrit atje ka astiri, që kanë gati një muaj, që dy muaj, sa bënë që rrinë, nuk rrinë thjesht, nuk mund të justifikojnë thjesht, se po i merën të shpia, që shpesher mund të kene dhe mënyrët pa liqme dhe. Por atë justifikit energjin, karburantin, si thush, moral për të netë, për ditë më rrugë, ja jep edhe urrejtja, edhe i natin ndaj pa drejtësive. Qofë se këtyre zotrive, 300 veta, ti do t'i marrë shpinë, dhe parat të cilët dalin nga kjo copë pune, do t'janë dash 20 milion, 2 vetave, të cilët janë miqtë e juj, sigurisht që kjo punë, kjo lloj pa drejtësie, u shqen protest. Edhe përsa kohë do të vazhdoj kjo lloj pa drejtësie, e dukë, që vetëm 20 vetë janë pasuru këto, 6 vjetë e fundit, 5-6 vjetë e fundit, me gjithë se procesi, për qenë sinqert, nuk është se ka fillu direkt, ka fillu dhe për para, edhe ne si opozitar, e, si të thush, i vetë përmbajemi asajt, autokritikës tonë, i vetë qëndrojmë, procesi ka fillu për para, por është ngarku ka shumë, është bërë ka që dukshëm, sa që dhejt, a thash profesori i qetë që është
lexon gazetën ke shtëpia ndihet i tradhtuar në idenë vet. Çfarë shteti po ndërtojmë? Për çim po punojmë? Sepse padrejtësia është kaq e madhe dush, dhe padrejtësia është karburanti që ushqen motorin e protestës. Dhe shpeshherë protesta bëhet edhe pa logjikë. Kalon për të rejtë sa që është momenti ndërgjegjësimit. Këtu kemi një qeverisje. Qeverisja në të gjithë teoritë e politikave të institucioneve është instrumenti për të administru, jo të gjithë shtetit. Një pjesë shumë të rëndësishme të shtetit. Shtetit që i vetë taksat, shtetit që i vetë rendin, shtetit që i ndanë pronën publike, shtetit që i kontrolon njësër, shtetit që i projekton arsimin, shtetit që i përmison shëndetësin, dhe me dhe ka. Por nuk i ka gjithë, nuk është i gjithë shtetit. Nuk janë dy bashkësi që i shkeli njëra tjetër. Pritën. Por shteti është i bashkësi, sigurisht që është edhe më e madhe. Çfarë ka ndodhur me qeverisë në Shqipëri, e cila ka degraduar këtu? Sepse në fund fundi Zoti Rama qeverisë është votuar për qeverisë. Nuk e ka votuar njëri, as për kryetar shteti, as për kryetar gjykate, as për kryetar prokuror, as për guvernator banke, as për shefin e një 10-15 institucioneve që presupozohet me kushtetutën tonë që duhet të jenë pavarur dhe që nuk janë hiç fare. Edhe e kuptojnë formi, ja, do keni, do votoni ju sot, edhe për AMF-na, KCP-na, TLP-na, e kuptoni gjithë që kjo është një situatë fare, fare qesharak. Se kjo zotnia është këtu për këtë arsye, kjo është i partijës, kjo është nipi këtit, kjo është hallatit, kjo është qeverisja, e jo. Këtu ka deformuar qeverisja, dhe qeverisja të shinga një instrument që do bënd të këto punë që përmonë dhe mësipër, është bërë një instrument dhune, shtypje, denaturizimit të institucioneve që kanë nëndvarsinë e sajtë, të psikologjisë shëgjërore, të ambientit politikë. Nuk është kjo funksioni i qeverisës. Por qeverisës shqiptare prodhën këtë. Doja t'ju citoja, jo për të bëjë intelektualin, se kemi gogjatje që mi mësojnë, po i Plasarit është, një libër të famshëm të një Gjermani, të që 21-shin, të Ernst Frankeli, që thotë shteti i dy fishtë. Por e diktaturat nuk lindin vetëm mas revolucioneve, as mas dhunës. Diktaturat lindin kohë paqe, edhe me votë. Lindin kur dhuna është vetë brënda shtetit. Nuk zbërë një as Italia Mussolinit, që u bëtë diktatur, as Hitleri, nuk dolen mas luftë, mas votimeve do. Të mdhaja, të rëndësishme, me flamojnë pjatë si jo. A i Madurës jo sot, nuk ka ardhë me luftë, me paqe ka ardhë, me votimë. Por me votime të trazuara, si këto tonët, me psikologi shëgjërore të rënduar, dhe atëherë kjo që formalisht duket i demokraci, dal nga dal, përfundon në një sistem, s'po i them ato emra të shëmtuar, diktatura e drejtësitane, por unë do t'i kisha vënë një emër shumë më shqip. Në sundim, ky zotëria këtu, deri më sot, kam rrit të nasundoj tash. Nuk kam a nevoj për instrumente. Bile se patë me qëfar qëtësie i ndryshoj ministra dhe bërë, sepse është e paransishme. Para diktatorve jemi gjithë zero, ka që madhë është distansë. Nuk bë. E keni pa që ka ndërtu me mëndjën e vetë disa institucione, për shembull, sistemi i kontrolët qeverisës. Qërë është ajo që dalim flasin, qojnë mesaje populli, vetë qeverisë. Që që nga doli kjo, ka ku që rjeshtë i kushtetutës të onë shkruet, në cilin vendim qeverie, në cilin nën parlamentit, ti merë përsi për atje në venja 30 goca atje me kufje ke veshë si call center dhe po në qeverisë. Dhe bilis ato gocat që janë posi gocat e këtit, kanë të drejtë i kontrolojnë dhe t'i gjenë gabim të gocat tjera, që si duhet janë më të manqërë, ose do jenë më të reja. U që të merë veshë këtë punë? Por si të qofë kjo është sistemi dhe kjo quhet në shitet jo për qeverisje, por kjo në shitet për një avancim të demokracisë. Këtë se kam rritas Zvitra që voton pjatë, me dorët ngrejtme. Këtë se kam rritas Danimarka, e kemi më rritme e këtu, me këtë lojë sistemi. Pse? Sepse nuk kemi nevoj më për qeverisë. Qeverisja i pengon diktatorët. Qeverisën e kanë mëndjen e tyre, skemën. A i zotëria atje u mundua të shpjegoj flamujtë. Atjo a shpjegoj flamujtë se është pak më banale, edhe ta mbyllë, ja sa ti shpjegoj dhe flamujtë. Ishe shumë e bukur. Ato flamujtë rëti, të gjithë ju zotëri i ka bëhet drama. Me fantazinë e vetë piktorit. I thotë ati ke ministria jashme, a di të shkerë tjerë, ma hisë këtë sorë në zezë për këturë, venet barë se këshu e do përëndimi. Asat kërë ministris ju është dukë shumë e tristushme. Kemi 100 vjetët që majmë këtë zezët kuqë, bëhe pak grifë.
ta bëjmë gri argjentat, o bile. Faleminderit. Fjala për Edmond Lekën.